Leonardo Sharka ka bërë një bisedë me ndjekësit e tij duke u përgjigjur disa pyetjeve të tyre. Një pyetje që është drejtuar Sharkës ka qenë nga Dole moderator. Për të qenë moderator, gjithjetën time kam futur mish për të futur në punë dhe jam lutur, aman më merrni në punë. I ka ardhur gjuna dhe më kanë marrë në disa raste, nuk është se kam ndonjë talent specifik, u përgjigj Ronaldo me ironi për ndjekësit.